Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, atë e madhrejmë, për ti ndihmë dhe falë e kërkejmë, salavatët dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem e dërgejmë. Po, se cilin musliman të devotshëm, që u ambientua mirë me këtë Ramazan, filloj të kaplon mërzia me afrimin e përfundimit të këti muaj të bekuar. E kuptoj mërzin tanë dhe inderuar i vëllah, e kuptoj mërzin tanë dhe inderuar a motër, ashtu si kurse e ndi edhe unë këtë mërzi. Mërzitet besimtari që u adaptua në muajnë e mëshirës, në muajnë e adhurimeve, në muajnë e pendimit, në muajnë e lirimin nga zjarmi i gjehenemit, në muajnë e aktiviteteve të lojlojshme. Ky muaj i dha një rjedh tjetër jetës, time dhe tanë dhe tanë. Dhe normalisht, kur ti adaptohesh me një formë të caktuar, ku para përcaktues i programit tanë ditor, është adhurimi, është agjërimi me syfyr dhe iftar, është namazi i drekës dhe qenis me ligjëratët e veta, është taravia, kështu tanë ditën besimtari e organizon ditën e ti. Kjo atmosferë normalisht jep një harmoni shpirtënore, jep një lumturi shpirtënore, jep një mirëqenje, jep një komoditet, takohesh me besimtarë në xhamia, gëzohesh me takimin me ta, takohesh me pavëfisin niftare, takohesh me shok në adhurim, sofrat e iftarit gjithka të pranishme, shef programe fetare, në internet postime fetare, i e vazhdimisht në një atmosferë shumë të kanëshme, shumë të bukur, që ndoshta mos me dit, mos me pas fuqi të shpreh, nuk din edhe me shpreh, edhe nuk din me përshku. Ama, ato janë djenja që se cili për neve i ka. Dhe normalisht, kur e kupton se edhe një dit, dy, ndron kjo orar, ndron këto momente, këto qaste, nuk i përjeton më ato. Edhe me dasht, me agjeru vullnetarisht, nuk i shef tjerë që agjerojn. Edhe nëse agjeron, nuk qohë syfir me familjen kejt, edhe fëmijët e vogël qohën syfir. Edhe nëse agjeron, nuk ulesh niftar me këtë familjen si kurse ule në Ramazan. Edhe nëse fal namaznate jashtë e Ramazanit, nuk e fal me gjemat kolektivisht. Edhe nëse e fal vitrin, nuk ka kusht të bën duan ku i lutet Allahot në format më të mira. Do shte lezën Kur'an edhe pas Ramazanit, po nuk e ka atë ndjenjë që si kurse Ramazan. Andaj, pa dyshim se këto elemente shkaktojnë mërzi në zemën e besimtarit të devotshëm. Dhe nuk dëshiron të përfundon ky film. Nuk dëshiron të përfundon kjo ëndër e mirë, e cila është realitet. Realitet i këndshëm, i mirë, i bereqetshëm, i gjallë, realitet me të mirat e veta. O Allah, na i prano adhurimet tona, o Allah, na mundso përsëri të arrijmë Ramazanin tjetër, dhe të gëzohemi dhe të kënaqemi me të, sikur se tash, po edhe ma shumë, o Allah, na i shtot mira tuja, o Allah, shloj bereqetin tanë bine, o Allah, shloj mëshirën tanë bine, o Allah, na gëzohemi të mira tuja, vazhdimisht, dunjo, dhe në akhiret, wassalamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuh.